Procesi i numërimit të votave preferenciale nga vendi u përmbyll. Nga rezultatet paraprake, Partia Socialiste ka arritur të sigurojë gjithsej 37 mandate nga lista e hapur, ndërsa Partia Demokratike ka fituar vetëm 6. Kandidati më i votuar në rang kombëtar nga lista e hapur është Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha, i cili ka marrë 21.809 vota, duke u renditur i pari ndër të gjithë kandidatët që konkuruan në zgjedhjet e 11 majit. Ai pasohet nga deputeti Erion Braçe me 20.261 vota, ndërsa në vend të tretë renditet kandidatja e Partisë Demokratike me 19.025 vota. Tabaku është gjithashtu gruaja më e votuar në nivel kombëtar në votën preferenciale, mes të gjitha grave dhe vajzave që morën pjesë në këto zgjedhje. 2 nga emrat e rinj që kanë marrë më shumë mbështetje, edhe pse të panjohur më parë në politik, janë kandidati i Partisë Socialiste në Durrës, Arkend Balla, me 18.651 vota, dhe kandidati i Partisë Socialiste në Elbasan, Sara Mile, me 18.626 vota. Ndërkohë, 65 kandidat nga parti të ndryshme nuk kanë marrë asnjë vot, shka tregon se as vetë kandidati as familjarët apo miqtë e tyre nuk kanë votuar për ta. Në shumicën e rasteve, duket se kandidimi ka qenë formal dhe pa përpjekje reale për të fituar mbështetjen e votuesve. Sot pritet të nisë numërimi i votave të diasporës shqiptare që kanë ardhur nga Greqia. Gara mes kandidatëve për vota preferenciale tashmë është drejt përfundimit dhe kanë mbetur vetëm 4 mandate për të përcaktuar. Të gjithë mes kandidatëve të Partisë Socialiste. 2 prej tyre kanë mandate janë në qarkun e Tiranës, ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur se numërimi i votave brenda vendit ka përfunduar në të 1282 kutit. Në Tiranë, pas sigurimet të mandateve nga 4 emra të njohur të Partisë Socialiste, Blendi Gonxha, Erion Braçe, Orgeta Manarsiliu dhe Fatmir Xhafaj, gara vazhdon në mandatin e 5 që pritet të ndahet mes Ornaldo Rakipit dhe Xhemal Çefalis. Aktualisht, Rakipi ka krijuar një avantazh për 130 votash. Blendi Gonxha ka kaluar pragun e 22.000 votave preferenciale në Tiranë, duke lënë pas Braçen me rreth 21.000 vota. Nga 7 deputetët e Partisë Socialiste, pritet të nxjerrë nga lista e hapur në Tiranë, 2 do të jenë gra për të plotësuar kuotën gjinore. Anila Denaj me 8.732 vota ka siguruar mandatin. Mandati tjetër do vendoset nga një garë shumë e ngushtë mes deputetës Blerina Gjylameti dhe ish-ministrës Olta Gjaçkaj, një diferencë e vogël për 19 votash, ndërkohë janë ende për të numëruar mbi 53.000 vota në diasporë nga Greqia. Në Tiranë, përveç Olta Gjaçkës në rrezik për të qenë pjesë e parlamentit të ri, janë dhe emra të njohur. Midis tyre janë ish-ministri i Drejtësisë Eltila Argjonaj, kryetarja e Komisionit për Politikën e Jashtme Mimi Kodheli, ish kryetarja e Kuvendit Ermonela Felaj, si dhe kryetarja e Komisionit të Ligjeve Klotilda Bushka. Gjithashtu, disa deputet burra në peshë në politikën e PS-s pritet të mos jenë pjesë e legjislaturës së re. Ndër emrat të përmendëm janë ish-kryeministri Pandeli Majko, Toni Gogu, Arben Pollumbi dhe Planen Dreca, i cili aktualisht është deputet zëvendësues. Në qarqet e tjera, gara vazhdon të jetë e hapur për disa mandate. Në Fier ka një përballje të ngushtë për një vend mes kandidatëve Dimitër Kruti, Romjo Kurti dhe Maltidra Bardho, të cilët ndahen me vetëm disa dhjetra vota. Në Vlorë, vota e diasporës mund të ndikojë në rezultatin përfundimtar, me një garë të mundshëm mes Vasil Llajos dhe Klevis Kasos, ku diferenca aktuale është më shumë se 200 vota.